Qeveria greke ndryshon masat e hyrjes në pikat e kalimit kufitar që lidhen me Shqipërinë. Nëse deri më tani shtetasit që kanë dashur ty në shtetin fqinj kanë qenë të detyruar të kenë me vete testin PCR, testin e shpejt ose pasaportën e vaksinimit, por edhe formularin online PLF të plotësuar, tani greket për gjithë shtetasit shqiptar do të kërkojnë vetëm testin PCR të kryer në spitalet shtetërore. Çka do të thotë se shpenzimet e shqiptarëve që do të kalojnë në Greqi për pushime do të jenë zero. Megjithatë, edhe ditën e sotme, një njoftim i tillë nuk ka ardhur në stacionin e policisë kufitare të Kapshticës. Në kushte të tilla, shtetasit shqiptar, duke mos e pasur zyrtarisht këtë njoftim, kanë qenë të detyruar që të jenë të pajisur me të njëjtat kërkesa. Nga ana tjetër, burimet zyrtare pranë drejtorisë vendore të kufirit dhe migracionit në Korçë bëjnë me di se fluksi lëvizjeve ka qenë i lartë. Gjatë 24 orëve të fundit, nga kjo pikë kalimit kufitar, kanë hyrë kanë dalë 3.449 shtetas, numrim i lartë, është regjistruar në hyrje, ku konkretisht kanë hyrë 1.811 shtetas shqiptarë dhe tuaj, ndërsa kanë dalë 1.638 të tjerë.